Uuu, u kënaqëm shumë sot. Je në makinë, me je në Elbasan. Sa po mbaroi filmi në Elbasan. Jemi kënaq pafund nga gjithë dashuria që kemi marrë Sa po sot. marri filmi dhe ka fillu në 7 me s'marrën Po, 9 pa çerek, po ishim, ja po. Ka fillu "I love you". Ku i thua "I love you" më? "I love you" thot. A vash, a vash, a vash, "I love you" thot, se jena në përkthesa. E, shumë faleminderit edhe një herë për gjithë mikpritjen. Ishte fantastike. Full house. Full house Elbasan. Sa bukur nga full house, sa bukur ti nga full house Elbasani. Elbasani. Ku është Lunushi? Lunushi Ajo. është në shtëpi. Po qa kja puna, ku, o Luiz, ku a Kiara, kur jam me Kiarën, ku a Lunushi, kur kena edhe Lunushin, ku a Blerta, kur jam me Blertën, ku a Veliu? Po s'pa hajde me, e na myt, u Blerta Gresa join, teze, hini tezja, po të gjenë mesat e shtëpia teze. Na hini Blerta, na hini Blerta mjele. Po si jeni, si keni qenë një herë? Si ka kanë, erdhi dhe Lumi, erdhi dhe Vini, po vinë tonë. Ja, ti presim se sot vinë tonë edhe e myllim. Si të mbladhen tonë edhe e Se myllim. nuk kemi ndriçim mirë këtu, në Si fakt. kena ndryshim se si kena pagu dritat. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Super yje jeni. Faleminderit shumë. Filmi i vitit. Shumë Filmi i faleminderit. vitit, po normal është një vit do dalin e film. Filmi i vitit, këtë vit dolin. Kush e u Bleta Greca thot jam me Lunën. Si je me Lunën? Na kena lënë Lunën me të majt ty. Si mos e jam me Lunën. Erdhme, erdhme thuj Lunës, erdhme. Mos harroni nesër takimin e radhës në QTU. Në orën 7, 19:00. Do bëhet nami të QTU-ja nesër. Primen, pse nuk thojnë Ja nam? vlen që të kaloni fundjavën duke parë filmin Loja Fundit. Po për zotin, ja vlen. Do më jepni të drejtë pastaj. Po, edhe nëse pendoheni Kiara ju ka thonë. Si kam thonë. Si më thoni pse na tha Në Luiz? Shkodër në datën 27 jemi. E, në Shkodër probleme, në Shkodër ndoshta transferojmë Loro Boriçi në stadium. Ishte Ashtu është i në madhe. të O, shi. dhe gëzuar Ramazanin e agjerim sa më të marr, edhe krezhmet po ashtu. Kur do vinin në Kanada, thot, kur të paguash vizën e biletën? Kur Po do në vish Londër Kanada, kur të thot. vini sapo kemi vënë vizën, kështu që Në Londër të desha me pyet për këta që janë në Londër tash. Si e shihni filmin ju në Londër? A keni videoproduktorin tej se e keni këtë kundërt? Apo e keni veç për makinat këtë? Që ta dim. Ju puthim tanëve se duhet të pa rrugën të shti. Ma pa shinatën e mirë edhe Zoti ju bekof tanëve. Po në Berat thot, në Berat do e shfaqim atje të dritaret. Kështu në kodër. Ja se do e thonë atë gjitha qytetet ku do jenë, do ja thonë ama përpara. Nesër mos harroni në QTU, në orën 7. Ju presim Po, të gjithëve. sepse Tegu ishte sold out. Tegu, se Tegu gjithmonë, Tegu e ban për kujnë. E na ban për kujnë që sold out është. Kot është, s'ka vende. Na lënë burrë, më ka marrë malli me pon tek. Okej, na shkojmë e shohim QTU prej natës tuj. Natën kaloshi sa më mirë, shiu filloi bëri qet për ton, po ja bi shiu në Tiranë. Natën, natën, natën.